Panajeri i librit, një festë për botuesit, shkrimtarët dhe përkthyesit. Por përpos kësaj feste dhe angazhimit që botuesit bëjnë gjatë një viti për të sjellë libra të gjithë zhanreve tek lexuesi, problemet për ta nuk janë të pakta. Vendosja e taksës në fillim të këtij viti, 6% mbi librin apo 15% mbi krijuesit, përkthyesit, e bën punën e tyre edhe më të vështirë. Teksa ata na flasin për këto problematika, u bëjnë apel institucioneve që libri mos të trajtohet si një mall i zakonshëm, por të stimulohet si në tatim mbi burimin, ashtu edhe në taksën mbi vlerën e shtuar, duke mos harruar mbi të gjitha uljen e taksave që duhet bërë në pikat në kufi për Kosovën, Malin e Zi dhe Maqedoninë e Veriut, sepse vetëm kështu forcohet identiteti ynë kombëtar. Zonja Vasilika, rikthehemi në edicionin e 22 të Panajerit të Librit, një edicion pothuajse që çdo vit ne ju kemi parë këtu, por si u ka gjetur ky vit, cilat janë risitë për shtëpinë tuaj botuese? Do të thoja është një ditë ku ne të gjithë botuesit jemi në një jo garë të bukur, por në një ekspozim të bukur. Jemi pranë lexuesit i cili është aktori më i rëndësishëm që një shtëpi botuese punon gjatë një viti për të startuar dhe për të ekspozuar botimet e saj më të fundit. Ne kemi qenë mjaft angazhuar për të sjellë letërsinë më të mirë sipas nesh të botuar në botë, por pse jo edhe botimeve shqiptare. Librat shkrimtarëve shqiptar. Kemi gjëmtuar me kujdes romane nga letërsia botërore, libra historik të mrekullueshëm, libra akademik të rëndësishëm, libër jashtëzakonisht të bukur edhe nga këngëtar dhe poet të huaj, edhe në gjuhë të huaj, siç është gjuha italiane. Kemi një kolan të rëndësishme edhe të librit studimor. Pra, ombra në këtë panajër libri starton në të gjitha gjërësisht në të gjitha kolanat e saj. Pa haruar një dashuri të madhe që unë dhe Gëzimi kemi edhe për poezinë. Pra, edhe librat poetik janë të pranishëm në stendën tonë. Do të thoja që pritshmëritë janë të mëdha. Ne ftojmë lexuesin kudo që ai është nëpër Shqipëri, por edhe më tej, të jetë i vëmendshëm dhe të ketë dashuri ndaj librit, të jesh pranë librit, do të thotë të jesh pranë një miku besnik, edhe mendoj që besnikëria ndaj librit është përqafimi i një diturie edhe qasja ndaj një jete më të bukur edhe sociale. Të gjitha ata që duan librin janë qytetarë më të mirë, janë profesionistë më të mirë. Unë besoj tek të rinj të cilët kanë filluar të kenë vëmendje ndaj librit. Pothuajse një vit mbas taksës së vendosur në janar 6%, por si ka ndikuar kjo në punën tuaj, në curinë e përditshme? Që t'jem e sinqert, taksat gjithmonë rëndojnë mbi librin. Më shumë se sa taksa e 6%, unë e kam pak problematika të taksën 15% që duhet i mbash tatimin në burim që i mbahet një përkthyesi apo një krijuesi. Kjo është një taks disi e madhe për librin, edhe ne me dhimbje themi e aplikojmë, sepse është një detyrim fiskal, edhe gjitha detyrimet shtetërore duhen respektuar, kështu që në qoftë se shteti ka vëmendje që të lehtësoj librin nga taksat, unë do të thoja që vëmendja duhet jetë edhe ndaj përqendrimit dhe blerjes të librave më të mirë për bibliotekat. Nëse botuesit shqiptar do të kenë vëmendjen që të kërkojnë nga qeveria shqiptare lehtësimin fiskal, por edhe detyrimin që një qeveri duhet të ketë ndaj librit për ta çuar pranë bibliotekave të qyteteve apo bibliotekave të shkollave, unë mendoj që botuesit do të kenë një hapësirë ndryshe ekonomike për të menduar dhe për të sjellë edhe më shumë tituj më të rëndësishëm, por edhe në sasira dhe në tirazhe më të mëdha. Pra, gjithçka varet me tërheqjen. Nëse ne jemi vetëm përballë librarisë si botues, patjetër në shumësinë e librave një botim edhe cilësor nuk do të ketë tërheqje një tirazh i plot i asaj që një botues mendon dhe bën llogarit për të shitur një titull libri. Nëse do të ketë tërheqje nga bibliotekat e qyteteve apo bibliotekat shëndrore, unë mendoj që botuesit lehtësohen dhe kanë mundësi të mendojnë
më mirë edhe për shpërblimet ndaj autorëve dhe përkthyesve. Pra gjithçka është e lidhur. Nëse kërkohet një taksë, shtohen taksat, duhet të shtohet edhe vëmendja për të blerë më shumë libra. Zonja Ymeri, jemi në panajirin e 22 në këtë edicion ku vini me risi të reja. Si u ka gjetur ky vit? Me shumë tituj të rinj, shumë tituj të mirë, letërsi vërtet bashkëkohore dhe sidomos e përkthyer shumë mirë. Përgjithsisht dituria boton letërsitë huaj. Zonja Ymeri, gjatë këtij viti është vendosur dhe një taks, por si ka ndikuar 6% në shtëpinë tuaj botuese dhe 15% që është turmentuar hera herës dhe nga vetë zoti Ymeri mbi krijuesit. Si mendoni ju dhe cila është ajo punë që duhet bëjnë institucionet në vazhdim në këtë drejtim? Përsa i përket taksës për honorarin, është vërtet domethënë një taksë e cila e rëndon shumë buxhetin e shtëpisë botuese, por e rëndon shumë edhe buxhetin e krijuesit, e përkthyesit, e autorit. Ka qenë 5%, dikur u bë 10% dhe në një moment kur ne prisnim dhe ish ministri e kulturës, zonja Kumbaro luftoi që ajo të ulej, taksa u rit në 15%, do me thënë për tirazhe kaq të vogla sa bëjmë ne, për një lexues të vogël që kemi, sepse jemi dhe vend i vogël, të mbash 15% tek përkthyesi është vërtet një peshë e madhe. Mendoj që unë do t'isha të bëj zero fare, sigurisht duke menduar që se libri dhe krimtaria nuk është si gjërat e tjera që duhet taksuar. Flasim për kulturë dhe kultura shumë e rëndësishme, kurse përsa i përket taksës 6%, unë të them të drejtën, kam diskutuar edhe me financierë, edhe me njerëz që e njohin këtë, dhe më kanë thënë të gjithë që, dhe më kanë mbushur mendjen që një taksë e tillë është e vlefshme për librin. Nuk duhet hequr. Është një taksë që bilancon disa buxhete dhe që, si thua, e vë dhe konkurrencën në një rrugë të mbarë. Kosova sjell shtëpitë e veta botuese, por ju si kryetari i shoqatës botuesve, si u ka gjetur ky vit? Po, në fakt, panajiri është një mundësi shumë e mirë e botuesve të Kosovës, sidomos panajiri i Tiranës. Është dritarja kryesore përmes së cilës botuesit e Kosovës i prezantojnë botimet më të reja. Dhe nga viti në vet, në fakt, ne sa vime prezantohemi edhe kualitativisht, por edhe kuantitativisht më shumë në panajirin e librit në Tiranë. Janë të paktën 20 botues që janë të pranishëm në ambientet e panajirit dhe vërtet është mundësi shumë e mirë që ne të takohemi këtu me lexuesin në Shqipëri. Sikundër që i prezantojmë botimet e reja, në të njëjtën kohë dhe marrim lëvdatat dhe kritikat e mundshme nga botuesit, nga lexuesit këtu, dhe në këtë sens është mundësi shumë e mirë për ne. Çfarë ka ndryshuar në këtë ardhje, duke qenë se vit pas viti ne kemi përsëritur pothuajse pengesat që kanë në dogan, taksat të vëshët e përhershme që asnjëherë deri tani nuk kanë ardhur duke ulur, por sipas jush çfarë ka ndryshuar? Po në fakt kjo është edhe kritika jonë kryesore, na është premtuar një kohë gjatë që ato probleme burokratike do të vinë duke u larguar, por në fakt ndodhe e kundërta. Tani më, duke filluar nga 1 janari këtij viti, botimeve të Kosovës i është shtuar një taksë 6% që duhet paguar në kufi, dhe për mua kjo nuk honepset, do të thotë është e papranueshme. Edhe në këtë sens edhe thirrja ime që na hapi ishte që ata që janë përgjegjës dhe që kanë mundësinë për të vepruar, është domosdoshme të veprojnë dhe të largojnë këto barriera të panevojshme. Libri shqip nuk një kufi administrativ, nuk një kufi mes Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut, pjesës së shqiptarëve atje, dhe në këtë sens ne duhet të punojmë sa më shumë që ta forcojmë këtë treg të unifikuar dhe jo të vendosim këso pengesa që në fakt krijojnë probleme për këtë ndërveprim të domosdoshëm që e kemi. Dhe përsa i përket pritshmërive në vitet që vinë mbetet tashmë për punën që duhet bëjnë institucionet, qoftë tonat, qoftë Kosovës, cilat janë ato pika që duhet të ndryshojnë përsa i përket taksave? Unë si bartës apo si kryetar i shoqatës, i botuesve të Kosovës, domosdoshmërisht duhet të bëj thirrje që të largohen procedurat burokratike. Madje për gjitha ato plane që janë dhënë nga qeveritë si në Kosovë, po ashtu edhe në Shqipëri,
për një treg të unifikuar, unë mendoj që ku më mirë se të filloj me librin. Le ta filloj me librin, sepse edhe ashtu e kemi një treg të unifikuar, edhe të vazhdojmë pastaj edhe me planet e tjera, por është domosdoshme të filloj me librin. Në anën tjetër, si një njeri i cili e ndjen librin, unë i bëj thirrje institucioneve këtu, sikundër në Kosovë, që të kushtojnë vëmendje më të madhe bibliotekave publike. Libri nuk është një, nëse mund ta quajmë, produkt për të cilin kanë të drejtë ta kenë, apo ta lexojnë, apo ta konsumojnë, vetëm ata që kanë mundësinë për ta blerë. Libri në fakt duhet ta ketë kujdesin shtetëror si një më duhet ta quaj produkt, edhe pse nuk e konsideroj të tillë, i cili ka një interes kombëtar. Dhe në këtë sens unë mendoj që vëmendja duhet të jetë e shtuar. Në fakt ju na ndiqni gjithë vitin në risit tona, por për panajirin e risi janë të gjithë librat që janë botuar nga Toena, që nga panajiri vitit kaluar e deri më sot, dhe janë rreth 80 të tillë që paraqiten në stendin e botimeve Toena në këtë edicion. Vini në këtë edicion mbas një takse të vendosur në janar të këtij viti 6% dhe një takse që rëndon pothuajse ka ardhur duke u ngritur mbi krijuesit 15%. Unë do doja që dinim se si ka ndikuar kjo në botimet tuaja. Në fakt ka ndikuar negativisht, të paktën në 6 muajin e parë të këtij viti, kur marrëdhënia jonë me librarit pothuajse ishte e ngrirë, sepse asnjëri prej nesh nuk diti të përshtatej me taksën e re të mbi vlerën e shtuar. Them drejtën, ishte diçka që do duhet të ishte menduar më mirë. Krijon pengesa artificiale mes nesh dhe të paktën Kosovës, që është një shtet që lexon thuajse e gjithë popullsia shqip, dhe me të cilën do duhet të zvoglonim numrin e taksave, të rregullonim marrëdhënien tonë pothuajse pa taksa. Libri nuk duhet parë si një mall, nuk duhet trajtuar si një mall i zakonshëm. Libri dhe të gjithë ata që punojnë për librin duhen stimuluar dhe duhen stimuluar edhe duke u zvogluar taksat, si në tatimin në burim, ashtu edhe në taksën mbi vlerën e shtuar, edhe mbi gjithë praktikat doganore në kufirin artificial midis nesh dhe Kosovës, sepse në këtë rast ne ndihmojmë veten, forcojmë identitetin ton kombëtar, ndihmojmë që të gjithë autorët dhe përkthyesit që merren me këtë punë jo shumë të lehtë dhe jo shumë fitimprurse, të themi fare pak fitimprurse, të jenë të stimuluar nga politikat tona kombëtare për të shkruar, për të vazhduar të shkruajnë, për të vazhduar të përkthejnë, dhe në këtë mënyrë të kemi edhe një produkt tonin që na dallon nga bota. Nuk mjaftojnë vetëm përkthimet për të sjellë gjërat e bukura që botohen nëpër botë për të sjellë në gjuhën shqipe. Ato janë pjesë e letërsisë dhe e kulturës sonë, por ne kemi edhe kulturën tonë të mrekullueshme, të cilën duhet ta stimulojmë. Kjo është një mënyrë për ta stimuluar. Zvoglimi i taksave, çuarja e tyre deri në zero për këtë lloj biznesi dhe për këtë lloj kategorie njerëzish që merren me librin, do të ishte një nga lehtësirat e mëdha që do bënte librin pak më të lirë, do bënte librin të lëvizte më kollaj midis nesh edhe vendeve të tjera të rajonit. Mendoj që duhet të jetë një nga iniciativat kryesore që do të ndërmerren në kuadër të Schengenit të ri ballkanik. Atëherë si çdo vit, edhe këtë vit ne u paraqitim panajirin e librit, që unë mendoj gjykimi im është si një ndër festat më të bukura të librit në Shqipëri. Për fat mirë, botuesit shqiptar kanë qenë shumë ekzigjent në vitet të tëra, 22 vite, nëse është në këmbë, pavarësisht vështirësisë që ka libri në Shqipëri sot, ata vazhdojnë ta mbajnë këtë festë të madhe, që është edhe festë për lexuesit e librit shqip dhe librit huaj. Zënjaçka, në fillim të këtij viti u vendos edhe taksa 6% mbi librat, por nga ana tjetër është edhe një 15% që rëndon thuajse çdo krijuesi që boton një libër të ri. Ju vetë si botuesi si e keni ndier këto taksa? Shiko, nuk është problemi, ne taksojmë, taksohet në radhë të parë taksohet përkthyesi. Që çfarë është 15% për një përkthyes, çfarë tarifash ka përkthyesi shqiptar? Është për ndonjëherë të vjen dhe keq të ambash përkthyesit, por ai detyruar ta ambash. Kupton? Domethënë sikur kjo të shmangej të ishte një ndihmë shumë e madhe për përkthyesit, por edhe për botuesit vetë, sepse ndihet i detyruar në një farë mënyrë të kompensojë përkthyesin me libra ose diçka tjetër. Kështu që prapë është një humbje e përbashkët. Edhe 6% që nuk është vetëm thjesht, nuk është ka krijuar edhe një lloj konfuzioni, pa u vendosur disa rregulla në lojë.
pa u dhënë një lloj informacioni, një lloj trajnimi paraprak, me njërë edhe për lexuesin ishte pak a shumë befasuese sepse në mënyrë automatike u rrit çmimi. Ai në vërtet kush e vujt për drejt ishte vetë lexuesi. Pra aty që u dëm jo bë lexuesi sepse në fundit botuesit do ta gjejë një mënyrë pa përmendë pastaj tarife 20% që paguhet në shtypshkronja, të mos harrojmë që kjo është gjithë kosto për librin. Edhe vetë letra e përdorur që paguajnë shtypshkronjat, edhe ajo ka tarifën e vet, domethënë gjitha ky zinxhiri tër taksash të njëpasnjëshme e ka ngritur në mënyrë artificiale, por edhe jashtë artificiale librit sepse rëndon për drejt lexuesit. Ne mund vjen keq ndonjëherë, pavarësisht uljeve që bëjmë në panaire, në fundit të gjithë bashkë ne humbim gjithë bashkë dhe humb ajo që humb është kultura shqiptare sepse do të lexohet më pak. Do të lexohet gjithmonë më pak. Ndërkohë që përfaqësuesit e Ministrisë së Financës e quajtën të pamundur ndryshimin e kësaj takse, juve si botuese çfarë do të sugjeronit? Shiko, të paktën të mund të kishte një lloj kompensimi. Për shembull, të paktën në shtypshkronja, për shtypshkronjat të paktën të mos paguajë tarifa e shtypshkronjës që ka lidhje me librin, sepse ne kur e marrim libër. Normalisht, përdesa libri nuk është taksuar, atëherë mos e takson librin, pra ai e quan atë shtypshkrim. Po si mund të quash shtypshkrim një produkt që është në fundit është libër? Ky 20% të paktën nëse mund të kompensohet, që shtypshkronjave të jepet qartë që ky produkt që quhet libër është i pataksueshëm. Që aty fillon gjithë po thosha barra e lexuesit që shkon tek lexuesit te botuesi, se sigurisht është çmimi. Zonja Petro riktheni në edicionin 22 të panajirit të librit. Si u ka gjetur 2019 në këtë panajir të Tiranës? Panajiret unë do të thoja janë vërtet një festë, sepse na vën në punë, na vën shumë në punë gjithë vitin, na vën në konkurrencë bukur në botuesve me njëri tjetrin dhe në fundit është një pasqyrë e jona se çfarë kemi bërë, cilat janë librat që kemi përzgjedhur, sa i kemi vlerësuar autorët shqiptar apo autorët e mëdhenj botror, të cilët do t'i sjellim në Shqip, sa kemi menduar për fëmijët apo dhe për të rinj. Pasi unë gjithmonë e kam thënë që tregu për lexuesin adoleshent apo të ri ka qenë pak i vakët. Po ne këtë vit kemi sjellë edhe për ta disa libra shumë të mirë. Duke qenë se në janar të këtij viti u vendosi edhe një taksë që mbi librarët për dhe mbi botuesit ka bërë efektet e veta, unë doja dija si ka qenë ecuria gjatë këtij viti për sa i përket shitjeve gjithashtu edhe botimeve të reja, ju ka penguar ndo pak? Me thënë të drejtën dhe ka penguar pak, se kjo taksë është vënë edhe ke libri artistik, por është vënë edhe tek libri shkollor, kështu që normal që ajo dhe ka penguar, sepse lexuesi është ndier keq. Fundit ajo është një taksë që i është shtuar lexuesit dhe botimeve të cilat kanë qenë edhe ribotimet, por ne është një sasi e madhe librash që do s'do ne do t'ja vendosim këtë taksë. Kështu që unë mendoj që është diçka normal negative për ne. Po më shumë për lexuesin, këtë doja të thoj. Një nga shqetësimet kryesore është dhe taksa mbi krijuesin, 15%, që çdo përkthyes autor duhet paguaj hera herës në veprat që sjell për lexuesin. Ju vetë si e shikoni, a duhet bërë një lëvizje institucionale në këtë drejtim? Ne kemi shumë bashkëpunëtor, edhe të librit artistik dhe të librit shkollor, dhe me thënë drejtën, është një taksë shumë e lartë të cilën ja mbajmë mbas gjithë asaj pune aq të madhe, unë do thoja vërtet një punë voluminoze me librat, me krijimet, me përkthime dhe mendoj që dhe mund të lehtësojë edhe kjo taksë. Hajde riktheheni në edicionin e 22 të panajirit, por si u ka gjetur ky vit? Me thënë të drejtën, ne gjithmonë për çdo vit kemi botime të reja dhe mendojmë gjithmonë për të gjitha moshat, edhe për fëmijët, edhe për të rinjt, edhe për më të rriturit dhe gjithmonë me shije të ndryshme letrare, themi që nga librat autobiografik, librat letrar, letërsinë shumë të mirë. Duke qenë se në fillim të këtij viti u vendos dhe një taksë 6%, nga ana tjetër mbi përkthyesit rëndon mbi krijuesit dhe përkthyesit rëndon edhe 15% që është shtuar nga 5-10 e tani jemi në 15%. Si ka ndikuar kjo në botimet tuaja? Shiko, në përgjithësi ne përpiqemi të paktën për pjesën e përkthimit, përpiqemi që të gjejmë përkthyes sa më cilësor. Është shumë e vërtetë, 15% që është shumë i rëndë mbi përkthyesin, sepse edhe tarifat me cilat ata punojnë nuk ka një përkthyes, themi që është profesion të lirë përkthyes tetrar. Dhe kjo është shumë e dëmshme mbi cilësinë e përkthimit, edhe mbi cilësinë e jetës së një përkthyesi, sepse një përkthyes që të bëjë punën e përkthimit letrar, i duhet të punojë natën,
sepse gjatë ditës duhet të bëj një punë tjetër dhe gjatë natës normalisht do përkthej. Jo thjesht për të rrumbullakosur fundin e muajit, me thënë të drejtën, sepse kjo është një punë që bëhet me pasion dhe për pasion. Përndryshe nuk do arrish të japësh rezultatin. Dhe do ishte mirë që të rishikohej ky 15% që të paktën mbi përkthyesit dhe të rishikohen edhe tarifat ndoshta të përkthimit.